Në kuvend ishte dita e llogaridhënjes së drejtësisë. Dosjet e mbartura dhe mungesa e infrastrukturës ishin dy nga problemet kryesore me cilën përballet prokuria e SPAK-ut dhe hetuesit e BKH-s, gjë që e vuri në dukje kreu i SPAK-ut Altin Dumani. Ajo problematika më e madhe, po që lidhet kryesisht me vetë institucionin ton, është numri i madh i procedimeve të mbartura, të cilat janë të mbartura në vite dhe ngjelet që ky vit që nga fillimi, por edhe 6 muajt në vijim, prokurorët të fokusojnë energjitë e tyre në evadimin e çështjeve të mbartura, pasi kjo ngarkesë ka përbëhet shqetësuese dhe duhet që patjetër të japim zgjidhje kësaj problematike. Gjatë vitit 2022 kemi vuajtur mungesën e infrastrukturës, pasi ne kemi punuar në ambiente shumë të vogla, 3, 4, apo më shumë hetues në një zyrë, gjithashtu administrata është shumë veta në një zyrë dhe në pamundësi për të ushtruar në normalitet funksionet e institucionit. Por kjo problematik tashmë mund të konsiderohet e zgjidhur, pasi me vendim të këshillit të ministrave, prokuria e posaçme ka marrë në pronësi një godinë e cila është shumë pranë godinës ku ne ushtrojmë aktualisht funksionet, dhe nga vlerësimi që ne kemi bërë, kjo godinë përmbush më së miri funksionet prokurisë posaçme, bujës kontare të jetimit, përfshi prokuror hetues, apo qofte edhe administratë. Marveshja ekstradimit me Emiratet e Bashkuara Arabe sipas Dumanit u ka dhënë mundësi të shumë kërkuarve të shmangen drejtësisë. Mungesa e ekstradimit eksponentëve të krimit të organizuar, kryesisht nga Emiratet e Bashkuara Arabe, ku është një problematikë e cila ka vënë në vështirësi hetimet të sa i takon përballi sa autorit veprës penale me në sallën e gjyqit. Procedurat e ekstradimit vazhdojnë, faktikisht deri tani nuk kemi marrë asnjë refuzim, por aktualisht nuk kemi as edhe një të ekstraduar nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Opozita e pyeti veçanërisht shefin e SPAK-ut për hetimet e krimeve zgjedhore dhe dosjen me Gonigal. Pjesa më e madhe e tyre janë në hetim, ashtu siç e parashikon dhe ligji, unë nuk mund të jap të dhëna apo të raportoj për çështje konkrete, por për më tepër sa kohë që pjesa më e madhe e tyre janë çështje në hetim, po unë ndaj të njëjtin shqetësim me ju, lidhur me disa çështje të cilat janë ajo që thash, çështje të mbartura, të cilat kanë kohë në hetim dhe që duhet të disponohet nga prokurorët me një vendimarrje shkompetencës prokurore për të disponuar me vendim. Unë si prokuror, si drejtues prokurie, kam të drejtë vetëm që të kryoj gjithë kushtet dhe gjithë infrastrukturën e nevojshme që këto hetime të ecin përpara. Nga i njëjta fortore, prokurori përgjithshëm Olsi Çela theksoi vonesën e përgjigjeve nga vendet e huaja për çështjen e dekriminalizimit. Shkak kryesor i mosprofundimit dhe vijimit edhe për vitin 2023 të gjithë proceseve të verifikimit të dhënave në formularët e vetë deklarimit, vazhdon të jenë vonesat në kthimin e përgjigjeve për informacione kërkuar nga autoritetet e huaja policore dhe gjyqësore, si dhe mungesa e një regjistri të shtetasëve shqiptar të dënuar jashtë vendit në zbatim të 29 ligjit për katës për marrëdhënie jurisdiksionale me autoritetet e huaja në çështjet penale i ndryshuar. Kjo është një përmbledhje pak a shumë e aktivitetit të prokurorisë dhe problemeve kryesore që lidhen me kriminalitetin gjatë vitit 2022. Ju faleminderit. Faleminderit zotit Çela. Ka depozituar pyetje sërish zonja Albana Vokshi. Zonja Vokshi. Faleminderit. Zoti prokuror, faleminderit për qëllimin e raportit dhe dhënien e informacionit. Dhe keni deklaruar para disa kohës që hasni pengesa në zbatimin e ligjit për dekriminalizimin. Pasi sipas jush, agjencitë homologe në disa raste nuk ju përgjigjen për shkak se verifikimi mbi bazën e këtij ligji nuk mbështetet në marrëveshjet e konventat për ndihmën e ndërsjellë juridike me vendet e tjera. Por dua këtu të kujtoj që para se ta merrni juve këtë detyrë, situata ligjore policinë gjyqësore e theksoi si pikën më të dobët të prokurorisë. Pikat e dobta të sistemit prokurorisë, ku pa diskutim është bërë shumë punë dhe po përpiqet që ne ta bëjmë sistemin më performues. Falë mbështetjes së kuvendit, ne kemi arritur të mundsojmë që sot pothuajse çdo prokuror të ketë një oficer policisë gjyqësore i cili punon për të